mbrëma, mirë mbrëma të gjithëve. Mirë se keni ardhur në kutia 21 këtu në ABC. Mirë mbrëma Daniela. Mirë se djej. Ka edhe të pëlqen në fakt kur mes nesh qëndron një zonjë apo zonjush? Zonjush, sepse ti e kupton që ku gjendem me zotrin, më duket vetja sikur jam duke në një repart ushtarak, do. Pse? Ha? Pse? Jo shpjegoje, se i lëshon këto kumbullat si pjesh, edhe pastaj pret që... Dere në fundit që kemi kaluar bashkë një ditë plazhi, ishte ko me shi, më ke propozuar të luajmë vetëm një loj me letra. Një loj me letra, po. Kujt i mbetet deri në dorë? Në dorë? Ishim dy veta. Ma e bukur është se kishim pas derë. E pra, dhe kështu. Nëse, nuk ka rëndësi. Daniela, me çfarë merret njëtë? Me marketing, mrekulli, domun. Po duash mund të shesësh element të këtij emisioni. Të tipit? Blie. Nuk jam për të shitur. Unë mendova se blinte, jo blihi. Jo, ai do blej, domun, është momenti i durë që ai do blej. Okej, mos bëj presion psikologjik përpara se të di si lojë. Një minimum presioni. Ne kemi zgjedhur kutinë e shegës dhe shega është një frut që me siguri ti të pëlqen. Normal. E përdorën në për gjitha sallatat apo vetëm në restorant kur ta derdhin në është pak i vështirë për të përdorur, është shumë i vështirë për të shëruar. E pra, por nëse jeton me mamin në shtëpi siç jetoj unë, e ke të garantuar që ta qirojmë. Pastaj vjen një kohë që ja qiron ti fëmijëve, por kjo është një tjetër histori, nuk të intereson. Atëherë, shega është momenti që duhet patjetër që kolegu të krijojë profilin tënd psikologjik. Po, dhe unë kam përgatitur 5 pyetje, të cilat duhet i bëjmë 20 sekonda, aq kohë kemi, kështu që më vjen keq nëse mos e zgjat përgjigjen, sepse unë nuk do ta zgjas pyetjen, të premtoj. Okej. A ke frikë nga tigri? Jo. Jo, po nuk e pa, ke pa tigri? Apo? Ah, okej. Mos e zgjat përgjigjen. Ah, në rregull. Jo. Kush duhet të mbajë paratë në familje, gruaja apo burri? Tigri. Si të dy. Tigri mban qeverinë. Okej, në rregull. Më mirë të kesh shumë lekë dhe gjysma të japësh për bamirësi, apo të kesh aq sa të duan dhe mos japësh? Më mirë të kesh shumë dhe të japësh gjysma. Gjysma vetëm? Për bamirësi. Ose për po vazhdo. Eci. Bëri vetes një emër tjetër. Anja. Wow. Nuk e di. Piro Çako, mirë mëngjes, apo është mirë mbrëma? Bëri Enkelit një emër tjetër. Astrid. Çfarë? Deni. U bë me tre emra. Deni. Enkel. Po, Tom Kuka dhe Deni shkon më tepër. Kujdes, pyetja e pestë është ajo që i përmbledh të gjitha, në kuptimin që është një pyetje numerike. Nëse në një dorë kemi 4 gishta dhe në tjetrën 6, shuma del po 10. A mund të quhet kjo një dorë normale? Po. Çfarë kuptove nga profili i? Në rregull, është normale, faktikisht është normale. Atëre, dashur Daniela. Njëra është pak më normale se tjetra, po janë të dyja njësoj. Përpara se të vazhdojmë lojën, ti e di që ne kemi bonusin ABC dhe normalisht janë 3 zarfa në dispozicionin tënd. Njëri fillon me gërmën A, tjetri me gërmën B. Më lërta gjeju në tretin. A? Me C. Pse? Okay. Pse valë? ABC, ja. ABC. Bonusin ABC. Dhe njëri nga ato zarfa ka 100 euro, tjetër 150 dhe i fundit duhet të ketë 200. Domthonë prej, nuk e di si janë përzier, por mos haro që në çdo hapje kutie ajo shumë do të ulet me 5% dhe në çdo hapje kutie do kesh mundësinë për të zbuluar një portret që ne kemi gjetur jo të vështirë, por të tmerrshëm. Është kaq i panjohur portreti sa dhe kolegu e ka me të pytme. Nuk është se e ka parë ndonjëherë. Okay. Megjithatë, këto janë kushtet, nuk kemi çfarë të bëjmë. A baba, kë zarf do zgjedhësh? Bën. B, pse? Babi. A baba, mrekulli, domthonë. Atëre bëja, mund ta hapësh dhe mund të më thuash se cila do të jetë shuma, për cilën ti do të luash. 200 euro. 200 euro. Nare, do kesh mundësi që ta fitosh 200 euro pa tjetër. Tu ka 150 euro. Tu ka. Okej, do të them. Jemi të qetë në këtë lloj pikpamje. Tani duhet të zgjedhësh edhe kutinë e kolegut, ai është i vetmi që ka ndërtuar të shohë kutinë. Të zgjidhni një kuti të mirë, të lutem. Gjej një frut që ti përshtatet karakterit. Por ki natyrisht edhe tabelën e lojës në mënyrë që të zgjedhësh një kuti sa më të vështirë. Jepi. Pjeshkën. A
kolegu dhe pjeshka. Ç'është ky romanticizëm, do? Liliana, faleminderit. Kolegu është një pjeshkë e vërtetë, më duket e dinë gjithë. Urdhon të ndë. Zoti pjeshka. Si quhet mashkulli i pjeshkës? Pjeshku apo? Pjeshku. Pjeshku, pjeshku. Zoti pjeshku, a mund ta shihni kutin tuaj? Po, patjetër. Ky është i privilegjimi të cilin unë e humbas 5 kuti para fundit. Duhet ulem se ka kopjac këtë mbrava. A ta shodhe unë? Jo, ruaj unë nga aftoj. Bravo. Zakonisht, kur bën kështu, do t'japi të kuptoj që ka një shumë të madhe, por... Më fali se i përmbaj emocionet deri diku. Atëherë, do m'japësh në një shenjë si është e madhe e vogël? Jo, s't'ja pas një shenjë. Ato është kaq. Nga ana tjetër, do të ktheu, po rrim ose stat nuk ta tregoj. Në rregull. Është diçka që e di vetëm unë për interesat e mia financiare. Ne çfarë nuk kemi ndarë me njëri tjetër, nuk e ndajmë dot kaq. Të se ndajmë dot. Nuk e ndajmë. Bien keq. Okej, burrat janë zënë gjithë jetën për përmasa. Ti besoj se e di këtë. E di. Kush e ka më të madh celularin për shembull? Është një nga sherrët më klasike mes burrave. Në vitin 2000 kush e ka më të vogël celularin ishte më trendy. Ok, unë atëherë përdori akoma telefonin me xheton, aty të kujtohet, domethënë. Me gjithë atë, le të fillojmë me hapjen e kutive, duhet të hapim 4 kutit e para. Daniela, e rëndësishme është që kemi një reshtore me çmime nga 1 cent deri në 4000 euro, pastaj 10000 euro është nami. Gjithë do thotë që nuk e hapim sepse i kemi këtu, prandaj fillo hap këto të voglët. Rushi. Rushi është i vogël, patjetër. Si kuti, të lutem, atëre, Romina, fioj me rushin dhe aty kemi vetëm 5 euro. Atë thashë që është i vogël, pa, se... So good! So good! Të gjitha përkimet me personazhe real në këtë emision janë thjesht rastësore. Vazhdojmë më tej. Shalqiri. Shalqiri. Ku është zoti Shalqi? Ku është? Ja. Shalqini, e kemi këtu, fillore e ta, e ke ti Shalqini, në mandë. E, për në fakt, s'ke të ndimon keri prisë, në rej, bolë, mjafton, hape, pa asin loj, të mbaju, jebi, një mjerë, jo, nuk është mirë. Shtekunde, mos u shqetëso, mos u merë me të, a i për ty nuk eksiston. Okay. Apo e fëston? Do më thënë, a i është the dark side of the moon. Këmëton, është një gjë që nuk e shojnë. Nuk e thjesht e perceptojmë, e dim që është. Por për ty nuk e eksiston. Mos dhe gjotë shtot. Qelë ku ti të tjera, nuk u bëqameti. Kemi ohu... Mola. Molën e kemi këtu, tek zonja Bukurie. Dhe zonja Bukurie, bas shpinës zotit Pjeshku, do të në thotë që Mola ka... Gjysëm euro, kolegë, urime! Vjojmë Daniela, forca! Limoni! Hermes! A mund më thuash diçka në mënyrë një fjali dëftore, por nga dalë? Unë jam Hermes. Nga dalë, Hermes. Përsëri shpejt. A mund më thuash pak më nga dalë? Unë jam Hermesin. Në regu, mrekulli, nga dalë ishte. Jepi, 150 euro, jemi në regull, ofertën numër 1, dio e kam pak me nxitim sot, kupton, sepse edhe e mërkur, edhe Endri Gjafo do të fillojë emisionin, pra daj të ambyllim që tani, jep një ofertë që t'ja vlej, për shumë, ne largohemi nga loja për... Sa the më vonë. Përsa e shek të kuti duke parë se qëfar ka ndodur? Shumë herët, nuk e shes. Që për shumë herët? Shumë herët, për momentin jo. Po në qovë se unë të dërafroja të themi... Po e themë, se e shkruara ka rëndësi. 1200 euro, nuk të dashë si. Do t'a mendoja. Okej, 1200 euro, do e këtë në jabi që në fillim. Ishi 1-0. Tregjini 60 euro, nuk është oferë në kjo. Kishë është. Ta ma, zhvall hold, do më. Ta ma, dhe nësu nuk pretendoja për 1200 euro. Po. Në fakt. Them që për momentin... Ta provojmë? Je, bilu po, e provojmë edhe njerë. Për momentin të ta provojmë edhe njerë, por kemi respekt për këto ofertë. Atere, për pare se ta provojmë.
A ke krijuar një ide se si se cila mund të jetë figura enigmatike që fshihet mbas frutave tona? Ai cepi i këmishës nuk më tregon shumë. A ka fal ku është shef ku është këmishë? Shoh një gjë të bardhë, mendoj se është këmishë, nuk e di çfarë. Konfirmohet, është këmishë, është këmishë. Nuk është panolin. Është mish grash, koleg? Jo, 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 jo. Atëherë që ka këmishë burrash. Ja dhe një ndim. Atëherë do të hapim tre kuti. Mos haro që mbas çdo kutie që ne hapim mund ta thuash kush është personazhi, por ke drejtë ta thuash vetëm një herë. Okay. Sepse dhe shuma të ulet. Forca. Hurma. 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 Ah, hurma. Ah, hurma. Po, ju lutem hurma. 250 euro, jemi mirë shumë. Jemi është zakonisht mirë. Forca, jemi akoma në fillim të lojës. Apo, je duke menduar dhe për figurën? Jo. Unë e shoh që nuk të intereson fare figura, se po i hapë si në hatla ato frutat, me gjithë nuk ka rëndësi. Ftoj. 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 Ftua, më saktë. Ftua. Dhe Marcelin a thot që në te ftoj ka 700. Nuk është keq. Nuk është keq. Nuk është keq. Të mendosh që kemi dhe një kuti për të hapur, por ndërkohë ti që mto atje tek Misha se çam do. Na ikëm dhe 700 euro, por janë në loj pa prekur 2.000, 4.000, 10.000 euro janë pa prekur, kolegë. Besoj se e kuptoni. Pse nuk fletë, kolegë? Nuk e di, sot që kam jeshtur, sepse do t'a them, nuk duhet t'a thosha, dhe më thënë... Qmimi i kutis? Zakonisht, s'ka rënsi, nuk ka rënsi. Kjo që po them është një qikë shumë personale, shumë intime, po, nuk e kam thënë kur, kur asë njëherë, kur, unë kam alergji nga tatuajët në para ka. Oh, jo. Jo. Si mund të ketë njëriu alergji nga kjo dhe për arti? Si mund të ketë njëriu alergji nga kjo dhe për arti? Nuk e di. E kam. Ashtë një gjë... Përse, sidomos kur janë simetrike, ti kohë kishe, boj kishe. Pse se bërë edhe të krasë? Pse futesh njëtën intime të njerëzve? Ma nuk është intime, po të shintime të kështë mulluar. Okej, pse... Qëfar du me thë një kaj tatuash? E di është do pjesë e fakt, po i dedikoj dikujt që nuk jeton më dhe... Nuk... Po ta një hëtë qa do të thuash? Do doja të... Vashdojnë lojën! Vashdojnë lojën, është më mirë. Ke një ide për fotografinë atje? Jo, një këmishë e shojë. E kam, po nuk duha të themë. Nuk pëthuaj, janë 150 euro akoma, pritë, presin edhe pak. Atere, unë themë të vazhdojmë edhe me një kuti se do marim një ofertë. Forca. Qershin. Qershia. Dhe Qershia gjëndet të... Oh, zoti e Qerem, është të kju Qershia. Atere. Dhe Qershia... Dhe Qershia ka vetëm 350 euro. Ndërkohë që kolegu do mundohet të t'josh me një tjetër ofertë, ju lutem që mtoni me kujdes fotografin. A më të vesh një njësh për para dhe jemi në rregull? Mendimi i përgjithshëm, nuk e di, është që do rritet oferta apo do t'bjerë mbas kësaj? Ne zakonisht në rritet oferta. Po... Janë akoma shumë voble, loj. Kanë nikur goxha vlerat më dha. Timë, këtë në fjellin nuk të thuash, kjo nuk është fjellin kja themi ati. Sepse ne kemi akoma në loj 2.000, 4.000, 10.000 euro, kemi 500 euro në loj. Edhe 200 euro në fund fare, nuk është në i shumë që nuk mund të marim do të në konsiderat. Shiko, me kursin e këmbimit kutis të Danielës, u shonë 11 kuti me vlerë inferiore nga ajo që Daniela do, dhe... 4 kuti duke përfshirë dhe 500 që janë interesante, që do të totë shme e madhe se oferta imi në vestari. 500 e ti e qonë interesante, po unë po të përfshirë ato kutit që kam betur 10.000 euro, kolegë. Yeah. 280 euro. Mësë mund të e bësh do të... A mund të ka demonstroj përse? Përse. Ku ikën? A, e kumëto.
Qëndron atë pozicion sepse demonstrimi jot alla Jennifer Lopez ishte i jashtëzakonshëm. Me këto që na ndodhen koleg, nuk është se do t'i marrim por nesër. Atëre Daniela, çfarë do të bëjmë për 280 euro? No? No. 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 E lëm këtu edhe këtë, se 280 euro, domo. Por nëse ke një ide se cila është figura, deri tani nga qafa mund të kuptosh diçka, domo. Desh shumë errë për të kuptuar. E errët edhe burri i çuditshëm. Nuk shon nga larg. Burri i çuditshëm nuk ka asnjë njoll, 1.5. Mos më ndihmon. Dale. Jo. 0.5. Atëherë do të hapim edhe tre kutit të tjera, por mos haro që ti pastaj mos gaboj, ke edhe katër kutit në dispozicion, duhet të hapësh një përgjigje në fund. Për vetëm për fotografinë e fshehur. Forca. Pjeshkën. E hoqim. Jo, pjeshkën. Se ja dham. Si pjeshkën? Rrova. Gjithë gocët veten pjeshkën do të. Ke fruta të tjera, ti ke mango, ke kajsi, ke. Okay, shumë mirë që qesh. Ke fik. Shikoj, se ndoshta nuk e thash, dikush mund të ketë një gjë në kuti brenda përveç asaj, përveç çmimit ka edhe një gjë tjetër. Dikush, se kush, nuk e di. Ç'a bëjmë atë gjën që kanë? Do ta u them pastaj, në kuptimin kur të ndodh. Fisht, po ju para lajmëroj. Okej. Gjë e mirë, është, nuk është gjë e keqe. Okej. Po bananën me që pjeshka. Bananën. Fisht. Pjeshkën. Bananën. Bananën duam të vogël, bananën, edhe bananën duam vogël. Janë ca banane mini, e ke parasysh, ha, që. A banane! Ape banane. Banania ka 1 cent, por në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë. Banania ka dhe Intermedica. Atëherë kemi dy lajme. Lajmi i parë ka të bëjë me Intermedican, po. Ju dini se çfarë është? Është një rrjet laboratoresh, 25 vjet të themi karrierë, ose presence, life needs care. Jeta kërkon kujdes. Kurim, kujdes, trajtim. Intermedica ofron këtë check-up për ty, lojtare, Dorina ka fituar. Ka një vlerë të konsiderueshme dhe ti nëpërmjet këtij check-upi, pra ti do të bësh analiza dhe do të gjesh disa nga, të themi, nga treguesit e tu të përbërjes së gjakut që do të ndihmojnë për të kuptuar je mirë apo je shumë mirë. Je si kokra e mollës apo je si e bananës. Po. Faleminderit Intermedica dhe kujtojmë edhe një herë life needs care. Në rregull. Atëherë, kjo ishte e para, e dyta është më e shkurtër akoma. Si ka mundësi që në momentin që thash që dikush, do të thonë në një kuti është, ti shkove tek ajo kuti, a jam unë një mind reader, një lexues mendje? Mësua. Kjo është e çuditshme apo jo? Sapo e thash, mund të zgjidhe 11 fruta të tjera, zgjidhe banane. Na interesoj banane sepse kemi akoma 10.000 euro në lojë. Këtë hall duhet të qash. Nuk u kuptua që unë doja që të lidhja një shash për se 1 cent është lajmë i keq për mua. Kupton, besoja. Po, tash ju morëm. Atëherë duhet më gjesh edhe dy kutit tjera e dashur. Okej, okay. Kajsia. Kajsia. Kajsinë kemi përballë dhe kajsia na do urojnë të hapim lajm sa më të mirë. Prit një herë, prit kajsi. Jo mos kat ka shift ta hapim, lere më një rilinim të jetoj. Okej, okay, hape, kajsia 500 euro ka, por nuk na prish në i pun të madhe, 500 euro. Të nek, besoj shek i to të qmime të mdhaja duke unë bajtur mirë, a, kolego, mirë, fuqishëm për mbajnë qmime të mdhaja. 10.000 euro si duke, si ide, si koncept, dëmë. Unë ndoshta nuk ta kam thëmë, po dhe sot në hyrje të studios tonë që ndronë një autoambulancë e spitalit amerikan për çdo gjë koleg, për çdo gjë. Spitali amerikan ti bën të gjitha shërbimet, edhe je, domthonë, madje edhe shërbimin e fundit në ku? Domthonë që të nxjerrë nga spitali, kam fjalën, domthonë jo, se deri aty jo, domthonë, jo deri aty jo. Atëherë, duhet të heqim edhe një kuti, mos gaboj, për të marrë një tjetër ofertë. Na ke lënë te 280 euro. E ke idenë se cila është figura? Jo, e po. Mirë, mos u përqendro te figura. Ne këtu po fitojmë 10.000 euro, punë e madhe se. Hë, forca e dashur. Se di, jam midis pjeprit edhe fikut. E, kjo është dilemë shumë e madhe. Po, unë gjithmonë jam midis pjeprit dhe fikut. Shkoj aty në dyqan, çfarë do marrësh? Pjeprë dhe fik. Dhe unë duke qenë se jam gjithmonë i marr të dyja. Po, bra, po.
sigurt të marr të dyja? Të dyja, sepse të dyja. Domethënë mund të marrësh, sepse në fakt kemi edhe dy kuti për të hapur, në mos kemi jo dy, jo, një. Jo, një, një pas kemi një. Megjithatë ti zgjidhi të dyja dhe pastaj jo, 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 një nga një. Jo, një nga një. Pastaj vendos kur hapim parë, domethënë kjo është. Mes pjeprit dhe fikun. Po zgjedhim fikun. Fikun, po. Edhe Lalieri ti bëhet qef. Shumë. Po, po. Kelje tha. Atë. Fiku ka vetëm 2 euro. Vetëm 2 euro ka fiku. Koleg, mund të them një gjë shumë, po shumë intime, koleg. Kjo lojë më pëlqen shumë. Ashtu, ë? Ë, jashtëzakonisht shumë. Edhe mua më pëlqen. Ë, ë, ë. Sidomos lojrat e ditëve të kaluara. Jo, jo, sot më duket sikur po jap edhe në pikpamjen televizive më të mirën time, domethënë. E marr vesh. Madje edhe po na ndihmojnë agjentë të huaj, të jashtëm, që të cilët nuk i kemi pasur në dy lojrat e përparshme, Intermedica, Fiku e kështu me radhë, gjithë po na ndihmojnë, domethënë. Koleg, do që ta marrësh veten që ta që ti jesh mirë? Shiko, e bëjmë kështu ne. Unë nuk po e jap ofertën. Apo ta jap. Gjej më ofertën, si s'fejë kjo ofertë. Njësoje? 360 euro? Se hodhëm njërë në këtë? Jo, nuk e hodhëm se ishin 360 euro, por në këtë pikë po deshe ti... Jo, jo, mos, le, mirë, se mba se ndronë dhe njërë mërë. A, do më, e do? Jo, jo. Nuk e do, nuk e do, kolegë. Më duket sigur, i the ti e do apo jo, një denë që nuk e do apo jo. Lutem, ofroj edhe një herë. E do apo jo? Nuk e do apo jo? Atëre, ke një ide për atë qafën me këmishi është atje? A mund të kem një ndim të vogël? Një ndim të vogël është burr. Këtë... I rritur. Këtë dalo. Ma dje me gjas i vaksinuar. Shiko, të bëj një ndim shumë të madhe. Është një burr që suksesin e ka arritur një kontinent tjetër. Edhe kjo të ndimon shumë. Por është shqiptar. E këtë sa them, kjo kushton? Duhet të përgjigjem tani? Jo, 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 jo. Jo, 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 A mund të ta them në publicitet? Ma thuaj, faleminderit. Publicitet. Jemi duke luajtur në kutin 21 në ABC me Danielën, e cila ka refuzuar deri tani dy herë një ofertë 360 euro dhe një herë një ofertë 280 euro. Përse ka bërë Daniela këtë rrugëzgjidhje? Në radhë parë sepse ajo na reflekton një inteligjencë të radhë, ajo është një zonë që punon në fushën e marketingut dhe nuk është se manovrat e tua psikologjike për të blerë mund ta hutojnë atë. A që përtepër që ajo kanë lojë 2.000, 4.000, 10.000 euro, ose si që themi ndryshe me gjuhën e kutin 21, 3 muskutierët. Sa po që më Dardajanin që ishte 500 euro. Kuptona për jo? I dashur publik, a e vutëre që Zoti Demi këtu me zorë fliste, me zorë artikulion dhe pse? Sepse ka një dhëmbë të madhë në bojë. Ka që e bëri dhëmbin dhe që ka kë kutia? Nuk e të, në re. Atër e dashur Daniela, duhet të hapim edhe dy kutit të tjera, por në bas kësaj kutije, je i detyruar të më përgjigjesh edhe për figurën enigmatike, sepse nuk ban më uj risotto. Vjo. Po hapim pjeprin me shenë pjeprin, kishë. Pjeprin, pjeprin, pjeprin. Prin, prin. Aaaa, pjeprin, pjeprin. Jo, jo, da hapësh një gjusë lartësie, vetëm pak, në? Oke, a, për me gosë. 200 euro, 200 euro, 200 euro, 200 euro, 200 euro, 200 euro. Këtë e kësi? Të driven këmbër. Ke shenja, për shembull, djersitje jashtë kontrollit. Vetëm të gishti i vogël i këmbës se kam lënë shtëpi. Oke, në rregull. Kam drurje. Ke një acarim në fyt? Pak. A mund ta shoh pak veshin? Koleg, mos do të të bëjmë një test? Ç'a test? Është një test që mund të vërtetojë një lloj anemie të madhe që mund të kesh ti në gjak. Ore pse ka që quhet mungesë para. Ç'është ky njerëz që lumturohet nga vuajtje të tjerëve? Na lër më rahat jetoj mjetën tash. Në rregull, në rregull. Koleg, pse je zverdhur? Kështu jam, që kur kam lindur, kështu kam qenë. Koleg, pse ke humbur nga 36 gërma që ka fjalori i shipës dy prej tyre? Je prapë gjen. Në rregull. Atëre, cila është kjo figurë enigmatike?
Në fakt kam dikë tjetër në mendje, por nuk po më vjen emri, se jam shumë keq me emrat. Po, kë është, se më kujtohet mua emri aty. Nuk e është aktor shqiptar që aktor shqiptar. Ka korrur shumë sukses jashtë. Jasht. Po, unë do them një tjetër Gjelina... aktor. Do, jo, këtë do them tani. Më fal tash, më fal, por... do të them me gjithë respektin. Ku e shikon ti aty një aktor shqiptar? Domethënë, mund thuash një këmish e një aktori shqiptar. Një çon një fragment. Lutem, lutem mos ndërhy në lojë. Jo, mos ndërhy. Shiko, më kuptova që është mashkull, mos e ka korur suksesin në një kontinent tjetër. Po, në kontinent tjetër. Mendova se pse jo në një Turqi ka luetur Nik Xhelila edhe Rita Ora nuk është tani. Skenë të filmit Shko, edhe Rita Ora vesh kisha burrash kështu për ekstravagancë. E kuptoj. Anadolu është kontinent tjetër, kupton apo jo? Aty ka qenë dhe Nik Xhelila. E qartë. Në fakt vërtet më lexova mendjen. Unë do them Nik Xhelila sepse nuk e mbaj mend emrin e personit tjetër. Fakt e kuptoj. Nuk është Nik Xhelila, e di. Do, atëherë mos e thuaj, më po vetëm thuaj, do më japësh një emër. Nuk duhet ta. Ke 3 ditë kohë. Kam 3 ditë. Ne po rrim. Mos ta ndem. Po Nik Xhelila. Nik Xhelila. Për 100 euro, merë mend fitoj 10.100 euro. Sa bukur do ishte. Për 100 euro Nik Xhelila. Ky është Nik Xhelila, sa që jam unë ndryqim xhepa. Prandaj, ne vjojmë më tej lojën, sepse kemi dhe një kuti për të qelur, për të marrë ofertë. Ku e gjen këtë, domethënë, tani të lutem. Arnold Schwarzenegger, austriak, amerikan i adoptuar, po, aktor i shkëlqyer i viteve 80, po, filmave me superheronjë, po, që janë gjithmonë. Po, po, po. E mbani mend apo jo? E mbaj mend. Keni parë filmin e tij? Nuk kam kohë për të humbur dhe një kuti tjetër. Dua unë të humbi çikos. Jo, jo. Si nuk pëlqen. Mbaj vetëm, mbaj vetëm. Guvernatori i Kalifornisë. 10.000 euro. Po, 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 po. E pe, guvernatorin e Tiranës, se sa kishte në kuti, dhe më thënë, besoj se jemi të qartë, no? Jepi. Mango. Mango. Una rosa blu, dhe pritë. Hermes, ti e shef dhe ma thua mua nga dalë. E hapi, me hapi mangon, ai 2000 euro. O, më mirë se nuk bëhet që me 2000 euro, ka janë 4000, janë 10000. Do të ta mbaj mend, do të ta shpërblej një ditë. Kujt, Hermesit? Nuk e pash kush e kishte, po thjesht. Jo, Hermesit thjesht e pa, domun. Atëherë, të lutem, mund të më japësh një ofertë se kam rradhë. A doni një ofertë? Dua një ofertë. Mos harroj që po vim pak nga pak në kutinë tënde, dashur koleg, dhe te kutia e pestë nga fundi duhet patjetër të vetë deklarohesh. Koleg, unë sho 10 cent, 20 cent, 1 euro, 10 euro, 20 euro, 50 euro, 100 euro, që janë më të vogla se sa kjo. Unë sho 4.000 euro, 10.000 euro, koleg. Dakord, edhe unë i shof ato. Po, ku të vish këtu, mund të thuash këtë që the. A nuk e dëgjoj publiku, se çfarë tha, prandaj mbaro fjalin, të lutem. Ka që betë 240. Sa i nati kam burat që nuk të shojë në syë, e? E të mërë. E vërtet. Po s'ka që mos të shojë. €240 i kemi refuzuar, po themi me... me neveri. Jo. Pa neveri. Unë nuk jam nga ta që nuk e ndroj fjallin. Forca, atëre jemi detyruar të hapim edhe dy kuti të tjera. Dhe hapja shegën, pastaj u kujtova që jam vetë. Jo, shegje vetë. Me thëmë drejtë më e bukur je vetë, se shega, po nesë. Kumbulla. Kumbulla. Kumbulla është frutë mirë, jeti. Shumë mirë kumbulla. Të liliana, të liliana. A bëhet mos ta hapë? Jo, nuk bëhet. Jo, nuk bëhet. Bëhet mos ta hap. Jo, jo mua. Nuk bëhet. E kam për të mirën tënde. Për të mirën time ajo. Është era e parë që po mbroj interesat e tua. Bëhet mos ta hap.
Më futin mendime. Mosa. E hapim nga inati. Ka 1 euro. Edhe, po më hapet e një kutit vogël, të betohem, unë nuk kam në i talent të madhë për të hedhur valle, por mund të kërcej bashkë me kolegun, po të më hapesh fjala vjen tani 10 cent, bashkë me kolegun jemi gati të kërcejmë atë valle në, që bëhet ndasëm që vjen në resht, ta. Po gënishte? Jo, sështë e. A jo? Është një që vjen si fishek. Valja ose mantakës? Jo, nuk është asajo. Është një valje tjetër. A, ti ke fjalën për valjen e pinguinit? Bravo. Mandarina. Për të luajtur pinguini. Mandarina dhe pinguini. U shkërcejme vete, për desh. Ke frikë? Është shumë e thjesht pinguini. Jo, ule, s'pa gjë. Unë ka, vërtet kam dy sy, kështu po këtu mbrapa, nuk kam gjë. Me gjitha të, regulloja kërkon që ta hapim, ove. Jo. Zero një më bërë, atë intereson të kërcesh? Qiko se sot po më hutoni, nuk e di pse një bërë gjithë kundër me e. Kush është alat me mua këtu? Zemra ime. Më falë se ndoshta... Diçka po ndodhë mes jush. Kjo tashmë është elitante. Se mund të meret me gjyqë si... Okej, okay, mund të hapi mandarinën në fund fare, ku nuk e kemi. Samo! Ndjenë me. Kam gjatë. Falja, pinguini. Nuk është valla për të qeshur, valla pinguinit. Mos më hapë bistin të si pinguin aktiv, më duke. Shikohon sa po që a ditë një orë, pëse po qeshur? Nuk e ditë. Por kam përshtypjen se ishte një diçka mes figurës mitike të Skënderbeut dhe pinguinit. Kolegë, nëse do na japësh një ofertë... A, do një ofertë? E pranojmë. Okay. Zgjidhë një nga këto, do më kolegë, një nga këto, zgjidhë. Ne mund të kemi 4.000 euro, kolegë. Më iku pinguini, jam më qetë. 4.000 euro dhe mund t'i përbaloj. Jo, koleg, mund t'ket ik pinguini, për s'ka ik kanguri. Oh? Do me thëmë, 4.000... 4.000... Po hap, ti do valën e kangurit. Po. Ta shof në Google, ta googloj, se kam i de... Kanguru dance, jo më modhë. Atere, Danira, kërkoj që ta blersosh ofertën, për arsye sepse tani me gjithmënd e dallojmë që 6 kuti janë shumë të vogla dhe vetëm një është kuti e madhe. Me gjitha probabilitetet e mundshme, ajo mund të jetë kutia jote. Që ka 4.000 euro, siç mund të jetë kutia jote vetëm 10 cent. Prandaj 180 euro në këtë fazë nuk është se janë pak. Në qoftë se ti do ma refuzosh tani ofertën, unë do të shkoj më tej edhe me hapin e dy kutive tjera. Pastaj, jemi të detyruar të hapim kutin e Zotit Pjeshku. Por, 180 euro mund t'i marrësh tani dhe ne e mbyllim këtë dhe mund vazhdojmë të gëzushëm me hare, me qofë se ti ke bindje që këtu nuk ka 4.000 euro, merë 180 euro dhe e krymë të punë këtu. Po, deshe mund t'a peshosh, mund t'i këndojmë për sipër, mund t'a digjojmë, mund t'a provojmë si shalqinë, Në boshë që... Jo, nuk është boshë që... Boshë e këtë të... Një shëllë... Pas pak fillon edhe Endri Gjafo. Në program ka një energji të jashtëzakonshme ideal. Nuk e di që po bëj, po jo për momentin. Në edhe? Në edhe, mi gjithëman? Kolegë, urdhëron.
Merë. A më li shohet është? Merë, e, e që. Êshtë dojmë? A, kisha diçka për të thënë, se ndoshta nuk e... Nuk ka marrë pak uria, dhe mësës... Më ka marrë uria, për duaj një gjithë të mirë, dhe mëse me fruta jam deri këtu. Pare se të fillon të emisioni, unë bëra një... Këshu një... Një ndërhyrje të shkurtër utilitare në... Në barvajtjen e programit tim. Që do me thënë, Shqip? Hëngra vetëm dy super salqiqe hako. A, vetëm dy. Po, dakor, po pse hangat mijat? Do të thënë, a tuat? Këtë e kam pyetur. Pse të tuat janë tuat dhe të mijat janë tonat? E pyeta zotin Hako, i thash, kam një problem psikologjik. Ha gjithmonë nga të kolegut, të shijojnë më shumë atje, më thamoj. Prandaj, ja thash të shishme. Ke faj se janë të shishme, po. E pra. Do më japësh. Kur të shkojmë do më japësh. Do t'i kthej me rabat, siç u kthyen paratë e piramidave, të betohen. Edhe dy të lutem. Lule shtryve. Lule shtryve. Ose dredhza, i themi ndryshe. Zonja lule shtryve. Zonja Zhenet. Po, pa tjetë, zonja Zhenet, da duhet ta hapë. Ka 50 euro! 50 euro! Kolegë, mos kujto se jeta jote nuk është malore. Dhe nga kjo këngë, vërtetohet. Edhe një tjetër? Kemi kiwin, kemi kajsin, me sa kuptoj. Po, kemi dardhën, kemi dardhën, kemi ananasin. Dhe mandarin, ashtë portokallë. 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 Portokallë të shtrydhur, ku ku është portokallë? Portokallë, portokallë, portokallë. Nga dalë. Habi më vonë, jo. Jo. Është e sigur që unë në këtë moment sjedh një lajm shumë të mirë për njëri nga ju. Ah. S'ke ku të rivizësh, dikur. Gati-gati... Dikur do lëshosh edhe ti. Triumf për njëri nga ju. Thank you very much. Po, gati-gati. Për kë mendon se kam këtë lajm të mirë, Daniel? Dhe unë mendoj si ty. Për mua. 20 cent ka të portokalli, kolegë. Shiko se duhet japim fund kësaj maskarade. Ja, maskarade, thua i vetës tënde ti, se do hapësh kutin tënde. A ta shofë edhe një? Kutin tënde, jo, s'ke nevoj, e ke parë njerë, mjafton. Tani duhet të hapim, në qofë se nuk e pranon. Përso, dhe po e pranove oferten, njemi detyruar të hapim kutin e pjeshkës. 220 euro. No. 220 euro, kutia me shek bëhet e imja, dhe në këtë mënyrë ti e zeron riskun e të dalit me lek të vogla, por përja shton dhe mundësin e marrjes e 4.000 eurove. Ti, në qofë se nuk ke 4.000 euro në kuti... Në e thua. Kjo është shumë pak. Në qofë se ke 4.000 euro në kuti, kjo më tjetë e pranushme. Nuk është se i është quar në njerë për thashe theme, por gjithse si... Dijon, nuk... Koa po vazhdojnë, do më thëmë... Okej. Ecëm, duham një vendim ka pështyre. Prete, ndri gjafë, është duke bërë nxemi. Në tonë e bërë. Kurioziteti... Vret macin. E, të dësoja dhe unë, por... Uroj unë mos tje macin. E refuzonë i të? Në refuzonë 220 euro? Akoma nuk e ka thëmë fjallën finale. Sa sekunda kodë të duhet? Ti. Po apo jo? Jo. Jo, koleg, jo. Jo, koleg. Ka i ta bësh dhëmbin, jo. Sa dhëmbi jatë... A mu të apësh pa kutin të dhe një koleg? Jo, prit, jo.
ruaj pak suspans, do më thëmë, bëjnë qikë. Kemi edhe shumë kohë, do më thëmë, kuptimi që kam një nxitim, kam një hapë. No, bo, bo. 10 euro! 10 euro! 10 euro! 10 euro, kolegë, më jep një ofertë tani. Mund t'i vësh një njësh për para. Edhe regulojmë. Më shkopioni. Oferta më e madhe që kam dhënë. Evo, tash. 380 euro. Edhe sa kuti ngelen për të hapur? Ne do hapim nga 1 tani deri në fund. Nga 1 ofertë. Nga 1 deri në fund. 380, sa ishte kursi sot? S'kemi kohë, ja nuk kemi kohë. Po tani më çmendet, domethënë s'kemi kohë domun. Menaxhoj ti kohën. Ne menaxhojm kohën, po tani do vendosim, janë 4000 euro në lojë, s'kemi kohë thon. 380 euro. Dardhën. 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 Ku je Dardh? Liliana. E dardhën, dardhën 20 euro, dardhën 20 euro, ofertë kolegë, ofertë, shpejt, kemi 33% mundësi kolegë që këtu të kemi, në thue pak vetë të lutem, sa mund kemi këtu, 33% mundësi? 420 euro. Lërë më të në? 420 euro. Jo, në qofë se i kemi këtu 4.000 euro, të janë kotë, por në qofë se kemi 10 euro, ose 10 cent, ku gja para 420 euro. Ananasi. Ananasi. Nuk kam që farë bëjtë, kolem. Ananasi. Klaudia... 10 cent! Kjo është loja klasike, loja fantastike. Loja që kemi 4.000 euro dhe 10 euro. Në këtë loj, kur në kanë betur edhe pak minuta, për t'ja përcjell linjën kolegut Endri Gjafa, është të qasti që do të marim ofertën e fundit. Ofertë që nuk e negociojmë dot. Kur të vi dita jote, do vi shpejt, do vi dhe dita jote. Danila, për sa ma shet këtë, do më thënë, vërë një vlerë, pra mund të ketë 100, mund të ketë 4.000, le të bëjmë një negociatë, dhe marketingu që ti bënë negociatës. Gjusë për gjusë. Gjusë për gjusë në që kuptimi, 50 euro? 2.000 euro, është janë qikë shumë. Sepse ti mund të kesh 100 edhe të të bleu në ty një kuti që bën 100 euro, ta bleu 2000 është shumë e rëndë. Ketë drejt, sepse 4000 plus 100 bëj 4100 dhe hapësh 2050 euro. E drejt, gjysmë të 2 euro. E pra. Atëre ke pak sekonda, gjeti kolegë që ta mendoj. Këtë gjejmë. Që e duke shkuar? 850 euro. 850 euro. E, ofertë serioze këtë. Kjo është serioze. E, tani. është serioze këtë. Mund t'jen 4.000 euro këtu, 4.000 euro. Mund t'jen 4.000 euro këtu. Kolegë, si ndjeshtë, si e mirë? Fine. A, juve vetë si ndjeni? E, është lojë, në fund fare. Normal. E, në fund fare. Mendosh që një grusht me kiwi mund të kushtojnë 4.000 euro, apo një dorë sheg mund të kushtojnë 4.000 euro. 850 euro është oferta. 850 euro. Si ishte ai kërcimi?
mendoj se është lojë dhe do ta hapim kutin. Do ta mbajmë kutin. Mos u mërzit. Për të mira ju arshim në emisionet e tjera. E mban dot dëmë? Po jo, mos e unë e bëra timen, do më thënë 850 euro. Mos u mërzit, mos u mërzit. Jo gjithmonë je ti ai njeriu që do blesh. Po sikur të ketë ka. Prandaj them, mos u mërzit, se jam po të... Po sikur të ketë iqë. Po që kemë? Mos u mërzit, mos u mërzit. Ba, ba. Atere. Unë po bëja të lojën që të torturoje e tjera tjera. Kur të të them, 12 do të hapësh. 12? Do numrosh dhe 12? Do numrosh dhe 12. Okej, po. Një. Aman. Dë. Hes dyshe, dyshe, 4, 6, ha. 8. Rafsh. 3. 12. Zonja dhe zotrin, Daniela fitoi 100 euro sot, po luajti deri në fund dhe luajti ashtu siç duhet, sepse kjo është kutia 21. Bashk mirupafshim, linja tek Bardhezi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.